Double DA ka qenë gjithmonë në fshat, thoma detar, komtar, punëtor, ka gjithdukun, përmërë familia Joni ka 6, familia Ramone ka 1, familia Abdullaj, të mështë i përmeni, dhe gjithë, në ashtë i dikujna pihin në hak që s'po mimi përmen, mirë po ne luftën e funit e kemi edhe një dëshmor, që e ka plakën të shkolla, Zekria Sani, kemi shumë luftetar, kemi invalid, mirë po fshati e ka pas gjithmonë atë traditën, ndodhë, për shamëll, që ofë se o martu dikush fshatin dëbëll dhe, gjithë fshatin në lidhë, i thë që natë Nikolacit, të mërkurën apo tajtin, me zgjedhë, hizme qartë, me bëj zme darsme, si në konë në në kumri që në konë darsme a dy dit e dynet, do të që fillë e këtë shtunën, dilën, tek të hanën, ditën e grave, kër është përdaj që kërë bëj ka i Nikolacit. Mirë po, na e dëbëll dhe, dhere vitin 72, kam mësu në shkollë me një shpi që të vjetër, tash o prish, po në këmësu atë, në shkamin, që ose e din bëtë që kanë shkamin, me trikon, po shpesh, nashti ka ndodhë edhe në shpin, një në qetërin zonë, qatë kina shkru, se s'kina pas asë moka. Mirë po, në atë kohë, 72-ën, e marum që të shkollën që është edhe u bajten, zonë qatë tonë. Mirë po, është një problemi këti fshati, ta shpektaj problem. Pse o problem? Mos përdesja institucionale, po thamë edhe këto komunale, edhe ato qeveritare. Na gjatë viteve 90-ta, kjo fshat i ka pas deri 99-ën, ma shumë se 74 shpi. Rrëth 1450 banorë, 126 zonë, sa se i di kejtë këto s'ka nevoj shkrim. Edhe i ka pas edhe mësus vendas, mirë po me 98-99-ën, majtëm i mëtë se një ditë, po na vjen një ditë e mija, edhe u gëzum krejtë, që shedin lukta që ndodhi. Mirë po këto në 90-ën, që me shpërbën e Jugoslavijës, po po na e kishmi shpesë një ditë, dhe na vjen një ditë e mirë, edhe shëqyrë erdhë, mirë me moskëdjesja institucionale, për fatë keqë edhe marveshja që bomë në 23, shkurt, 2001-ën, me Shkupit dhe Beogradi, që një pjesë e madhe, ma shumë se 2500 hektarë, Tokio dhanë Maqedonijës, që më bona shtetë me pakon asë tisarit, që ta quj me atë e mi bon shtetë, mirë po, aja një në nënë dhe në kapi gjakën pak me pamokë, më stihim ka politika, po misjo të jemë për fshatë. Edhe tash, u bon demokracioni, 2004-ën protestum na, fillum në atë kohë, më gjatë nëmë, përshem 2004-ën kemi bon këtë asfalt 13 km, e regullum shkollën, e hapëm ambulantën, fillon gjallese madhe, ndima prej qeverijës, duke falendiru tash Mustivina, kryetarëve se këto pinë, mas lufte Daud Gjemali, Same Dalipi, po përfolin kone më Samisinit, u gjallnu fshati. Prej 2004-ën, deri në 2008-ën, fshati e murë një thomë së kur tomë një për një shpërret, ljubë mirë, e u gëzumë. Mi e bonëm një farë marveshje, unë atë në atë kohë e ka me ish ministrin, Ametisuvit për misjene sociale, fshati për mësë më shpërngull, kena marrë ka 85-era, ka pas njeri që i ka 3-4 në Zvicër, në Gjermani, po të qovë se rëndë fshat, i ka këzua drejtë, si kemë bagu rrymën, si kemë bagu taksat komunale, ku në rrënë për shtetet, filloj prapë, unë bëllë abëllanta, fillu njerëzit më shpërngull, se to ka një pjesë e mojëna me të në tona, unë nuk u fini në tokat tona, edhe njerëzit që zonën me hubë vëlletin e fshatit. Pse, tuk e pa ma mirë. Edhe filloj mërgimi, sikur ka fillu këtë Kosovën, s'po thonë vëzë dëvëllde. Fshatit dëvëllde është për gullë, ma shumë t'i ka në viti, po kemi dhe Shkop, kemi Ferizaj, po shumë isa janë në viti, edhe